do diskutojmë më gjërësisht në lidhje me profilin e tuajve që vinë në vendin tonë, por njëkohësisht edhe ndikimin që kanë dhënë investimet kryesisht në infrastrukturë në zhvillimin e këtij sektori që është ndër shtyllat kryesore të ekonomisë shqiptare. Do diskutojmë me ekspertin e turizmit Rigez Beqiri. Përshëndetje, mirëseerdhët. Përshëndetje, mirëseugje. Ta nisim me profilin e një turisti shqiptar. Çfarë turistësh kemi? Kemi nga të gjitha llojet, nga ata që shpenzojnë pak e drejt ata që mund quhet se shpenzojnë shumë. E mira është që kemi turistë nga e gjithë bota, kryesisht nga Europa, por edhe nga Amerika, Azia, të gjithë destinacionet. Nga gjitha vendet. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë për Shqipërinë si një destinacion i ri që sapo ka filluar që të njihet në gjithë botën globalisht dhe të vinë turistë në Shqipëri. Por ata që vinë, kemi vënë re që janë turistë të cilët janë low cost dhe nuk është se shpenzojnë shumë në Shqipëri. Kjo për një arsye mbase Shqipëria këtë po ofron për momentin. Do të thonë trumpetohet pjesa e turizmit elitar. Elitar trumpetohet po, turizëm elitar. Po, që do të jetë në të ardhmen, por për momentin kemi një turizëm të lirë dhe këtë mundet që lehtësisht ta faktojmë, po të bëjmë një analizë shumë të shkurtër të gjendjes të, domthonë, çfarë ofron Shqipëria. Turistët në Shqipëri, një nga portat hyrëse është nga ajri. Dhe Tirana, aeroporti i Tiranës ka rreth 23 kompani fluturimi afërsisht që operojnë dhe më shumë sa gjysma e tyre janë kompani low cost. Edhe fluturimet, fluksin më të madh të fluturimeve, ata e zënë, që do thot edhe aeroporti është i mbushur me turistë të këtyre kompanive që janë low cost. Është plot në çdo moment. Pa. Tirana është një port hyrëse për shkak të aeroportit apo ka gjëra që ofron, sepse edhe në këtë periudhë, edhe në muajt e kaluar, në çdo moment nëpër Tiranë, përgjithsisht në afër qendrës, gjithmonë ka pasur turistë. Mblidhen shumë faktor, edhe ka çfarë ofron, por edhe kryeqyteti i Shqipërisë, edhe aeroporti është shumë afër, gjithashtu edhe Tirana po zhvillohet goxha shumë dhe kjo ka rënë sy. Unë e them që mendoj që kryeqyteti i Shqipërisë, që është Tirana, është një New York i vogël këtu në Ballkan, sepse po ta krahasosh me të gjithë kryeqytetet tjera në Ballkan, është shumë i zhvilluar dhe tashmë ka edhe çfarë ofron edhe për kulturë, edhe për evente të ndryshme artistike, edhe sportive që bëhen. Kështu që zgjohet edhe kurioziteti i turistëve për ta vizituar, prandaj Tirana kryesisht është plot gjithkohë. Dhe ka gjatë gjithë vitit turist, ndryshe nga zonat bregdetare që mund të kenë për gjatë periudhës verës, pranverës apo verës. Preferohet gjatë gjithë vitit. Ndërkohë, Rigez, si shikoni qasjen e jo vetëm të qeverisë, por edhe të bizneseve në të ardhmen? Mbase po shkojmë gradualisht drejt një turizmi me elitar më të shtrenjtë? Pa tjetër, unë mendoj që është objektiv turizmi elitar. Dhe po të shikojmë se si Shqipëria po performon, të çon drejt asaj gjëje. Pra, edhe interesi i shfaqur nga kompanitë huaja. Patjetër, kemi e lidh gjithmonë me mënyrën se si po investohet, edhe çfarë po investohet. Qeveria po investon shumë në infrastrukturë, sidomos në infrastrukturën rrugore, që është shumë e rëndësishme, ndërkohë bizneset private po nënshkruajnë kontrata me hoteleri brand, që janë hoteleri shumë të njohura me 5 yje. Që tashmë ne kemi Marriottin, edhe sillin një tjetrin pas. Po, kështu vazhdon zinxhiri i hotelerive me 5 yje, që kjo tregon pastaj që ne po shkojmë drejt një turizmi elitar dhe kjo është një gjë shumë e mirë faktikisht për Shqipërinë, sepse normalisht tek e fundit do gjeneron shumë. Dhe mbase ky është një proces që e kalon çdo sektor në çdo vend, pra nga një turizëm low cost, pastaj gradualisht duke përzgjedhur turist më cilësor. Është shumë e vërtet, sepse duhet që të krijosh eksperiencën, që më pas të japësh dhe shërbimin. Ne në Shqipëri para disa viteve nuk mund të flisim për turizëm dhe pothuajse të gjithë sektorët, sidomos sektori privat, po mëson nga gabimet që po bën gjatë saj periudhe dhe kur të vije momenti për një turizëm elitar, do të jesh realisht një profesionist në gjitha llojet e niveleve, që nga momenti po themi që hyn në parkimin e po e marrim të një resorti deri në shërbimin në tekën atë më të çuditshme të klientit që ka.